Mirëmëngjes të dashur miq dhe mirë se erdhët në Villa 24. Është hënë data 10 qershore dhe kemi nisur një tjetër transmetim të drejtë për drejtë, si gjithmonë duke ju uruar një ditë të shkëlqyer, të keni edhe një javë të mbar nga ekrani i News 24, ku edhe sot do të qëndrojmë së bashku deri në orën 11. Jemi live në këtë studio si çdo mëngjes për të ndarë me ju pak nga të gjitha. Java nisi si gjithmonë me motin, me shërbimin meteorologjik me Toal, për që gjithmonë në fillim të një jave na tregon se si do të jetë java në vazhdim, temperaturat, reshjet, vranësirat apo rrezet e diellit. Në fakt kemi kaluar një fundjavë goxha të nxehtë, me vëmendje që kanë filluar ato vështirësitë edhe të gjumit të natës. Dielli ka qenë goxha i ngrohtë, kështu që ne e dim shumë mirë që s'merrem vesh asnjëherë. Kur është shikur do hapet koha, kur fillojnë ngrohen temperaturat, kjo va pas durohet. Si do jetë java? I themi mirëmëngjes Lajda Porja. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirësi ju gjeni. Një javë të mbarë të kesh, të bukur, produktive, edhe me gjithçka që ti do. Si do e kemi këtë javë? Do jemi kështu me telekomandën e kondicionerit në duar? Atëherë në fakt Nila, edhe pse vranësirat kanë qenë prezente, për hir të vërtetës mëngjesi i sotëm është dukur edhe relativisht pak më freskët, edhe pse temperatura ka rënë vetëm 0.5 në disa zona dhe 1 grad. Mund të them që këto vranësira të cilat kanë qenë mjaft prezente në veri dhe në zonat qendrore duke përfshirë dhe kryeqytetin, ka patur momente me pika shiu, po le të themi momente shumë të pakta saqë nuk numërohen dhe pikat e shiut. Të papërfillshme, ju ku ka vijuar me motë të kthjellët dhe me diell dhe në fakt për hir të vërtetës edhe këto masat ajrore të nxehta, duke qenë se janë në pjesën jugrindore, pra fokusin epiqendrën e kanë në Greqi, është jugu i cili do ketë edhe gjatë kësaj jave temperaturat më të larta. Parashikohet që sot maksimale të regjistrohen në Berat dhe Gjirokastër. Këto janë dy qarqe që do kenë edhe temperaturat ku termometri do të shkojë 36 ose lehtësisht mbi 36. Megjithatë zonat malore do të regjistrojnë 32 gradë, janë temperatura shumë të larta për Kuksin, për Hasin, le të themi që edhe qarku i Korçës me këto vlera, parashikohet që via bregdetare të luhatet nga 33 deri në 34 gradë. Po ashtu Tirana do të regjistrojë 34.5 për ditën e sotme. Vranësirat do të largohen gradualisht në orët e mesditës, duke u zhvendosur vetëm në zonat malore, do kemi më shumë diell në orët vijuese, parashikohet në fakt që deri në mesjavë, pra deri ditën e mërkurë, moti të jetë kryesisht i kthjellët me vranësira të shpeshta. Ka një ndryshim java me fundjavën sepse do të shtohet ndjeshëm lagështira, që nga dita e sotme në shumë zona është 45-50% lagështira dhe ne kemi thënë edhe herë të tjera për ta shpjeguar për publikun. Lagështira në këto raste bën që ne ta ndjejmë të nxehtin më shumë. Nëse Tirana regjistron 34 gradë, ne ndjejmë si 38 apo 39 me prezencën e lagështirës dhe kur qielli nuk është totalisht i kthjellët dhe i pastër, i nxehti ndjehet më shumë, siç thuhet edhe në zhargonin popullor, zagushi. Kjo e bën atë që ne të na bezdis sepse temperaturat nuk janë aq shumë të larta. Le të themi nëse duke u referuar të nxehtit, parashikohet që të ketë një freskim të lehtë të motit ditën e mërkurë dhe ditën e enjtë, ku do të ketë rënje në disa zona do jetë 1 grad, në disa zona 1.5, por jo një rënje e ndjeshme apo drastike, por një rënje krejtë lehtë. Shtohet mundësia për reshje të pakta në veri, sepse do të ketë vranësira më të dukshme, do ketë lagështirë më të lartë. Pra me pak fjalë, edhe pse temperatura do të bien pak, shtohet lagështira nga dita në ditë dhe si thua balancohen në ndjenjë po njësoj të nxehtin. Ka sinjale që fundjava të jetë pak më freskë, krahasuar me fundjavën që lan pas. Tashmë nuk mund të flasim që a do të jetë për plazh, kjo nuk diskutohet që do të jetë patjetër. Tashmë mund të diskutojmë dhe mund të flasim fundjava shumë të nxehta apo fundjava të nxehta. Jemi në këtë term. Megjithatë, po, megjithatë parashikohet që fundjava të jetë rreth vlerës 32-33 gradë, pra do ketë një rënje me të paktën 2 apo 3 gradë në mjaft zona. Patjetër që bregdeti edhe për nga ana klimatike në verë, bregdeti është relativisht më i freskët dhe zonat të cilat janë më problematike janë Shkodra, është Tirana, është Lushnja, është Fieri, është Berati, është Gjirokastra, Përmeti, Tepelena. Le të themi ndërkohë në veri është Hasi, Kuksi, është Kopliku, këto janë zonat
Kushtohen edhe vlerat më ekstreme në rastin që kemi këto valet e të nxehtit. E kuptoj. Dhe meqense ne përgjithsisht kemi atë tendencë të bëjmë një krahasim me vitet e kaluara për të kuptuar se çfarë vere na pret, nuk e di pse gjithmonë na shoqëron ato fjalit, ky është dimri më i ftohtë, kjo është vera më e nxehtë. Nëse i referohemi qershorit të vitit që lam pas, jemi pak a shumë në të njëjtën situatë me të njëjtat vlera. Jo, nëse flasim për verën, me verën e shkuar, nuk do të ketë tipare të njëjta, sepse kemi patur një verë përvoluese duke thyer rekorde historike në bisën më të madhe të jugut të Evropës, duke kapur edhe verën 24 grada përsisht, Elbasani nuk do të kemi të njëjta. Pra ne do kemi një verë të nxehtë, po jo ekstreme të nxehtë. Nëse bëjmë krahasimin vetëm për qershorin, unë e di mjaft mirë dhe mjaft të detajuar që qershori i vitit të e verës së kaluar ka qenë i freskët, ka qenë me reshje dhe ka nisur shumë bon vera, ka patur një ndërhyrje operacionale dhe e kam të fiksuar me detaje, kam parashikuar qëllimisht për para se të bëj këtë ndërhyrje që kam patur dhe ka qenë freskët. Pra vera vjet ka nisur shumë bon, pra ka nisur në korrik, por ka zgjatur më shumë dhe ka qenë mjaft e nxehtë. Ndërsa ky qershor ka startuar me temperatura të larta. Ka startuar më një herë me 34-35, që janë 4-5 gradë më të larta. Pra verat edhe aktualisht gjatë kësaj jave në disa zona janë edhe 7 apo 8 gradë më të larta në zonat malore. Dhe konsiderohet val e të nxehtit afrikan. Tani për ta sqaruar edhe më thjesht për gjithë publikun, edhe pse nuk kemi vlera 40 gradë, patjetër që e konsiderojmë valë të nxehtit afrikan, sepse në disa zona, edhe në zonat malore, termometri regjistron 7-8 gradë më shumë se ç'do të jetë. Qershori për të qenë në kushte ideale duhet të jetë jo më shumë se 30 gradë. E kuptoj. E kuptoj. Lejda, faleminderit shumë për të gjitha shpjegimet kaq të sakta e detajuara që na jep. Të falenderoj që mëngjes së hënës i nis me ne dhe të uroj javë të mbarë. Do shihemi në kanalin 24. Një javë të mbarë dhe për ju dhe kalofshi i bukur. Ta përballojmë të nxehtë. Që sa po ka nisur, kemi ende rrugë për të bërë, kështu që me durim. Të përshëndes dhe të falenderoj shumë.